Pesë persona janë arrestuar nga policia e lejës të akuzuar për kultivim të kanabisit. Pas një operacionit të zhvilluar edhe me ndimën e forcës o posaxme operacionale dhe fënëshë, janë sekuestruar edhe armë zjarë i amunicione luftarake. Në pranga kanë përfunduar bëshë, 39 vjeqë banues në Mamuras, KK, 59 vjeqë banues në Fushkruj, këshë, 34 vjeqë banues në Mamuras, Gjën në 34 vjeç banuës në Lezhë, VZ 21 vjeç banuese në Kurbin. Gjithashtu u shpallën në kërkim dy persona të tjerë gjatë operacionit në territorin në Godull Adriatik në njësinë administrative fushkuqe në Kurbin, u evidentuan kubik të por sa me farë kanabis si edhe sendet të tjera që do të shërbenin për kultivimin të bimeve narkotike. Në cilësin e provës materiale, u sekwestruan 8.000 kubik ku ishin mbjel fara kanabisi, 5 dozat të dyshuar alën fort narkotike kokain, 2 armë zjarë pistoleta, 1 armë zjarë automatik, 1 armë gjahu, shotgun, 680 fishek, dylbi dhe një thik.